Në 18 shtator do të nisë censi popullsisë dhe banesave. Numërimi të dhunave do të bëhet në mënyrë tradicionale, derë moderë dhe si pas Institutit Ndërkombëtar të Statistikave. Do të zgjasë 6 javë, deri në fund të muajt të torë. I pranishëm në konferencën hapse për censin, kreu i qeverisë Edi Rama, deklaroj se ky proces është i rëndësishëm për vendin, ndërkohë kryeministri e shfrytëzoi këtë aktivitet për t'i dhënë një mesazh Athinës zyrtare lidhur me trajtimin e minoriteteve, në një kohë që marrëdhëniet mes Greqisë dhe Shqipërisë janë të tensionuara për shkak të çështjes Beleri. Legjislacionin e ri për minoritetet e kemi bërë pa na e kërkuar kush, se dhe ligji i mëparshëm dhe kuadri i mëparshëm ishte në rregull. Por deshëm vërtet bënim legjislacion optimal. Jam shumë krenar për mënyrën se si Shqipëria i ka integruar. Nuk ka një minoritar të vetëm që mund të ngrihet dhe thot, unë kam i problem që lidhet me faktin që jam me një etni tjetër. Dhe këtë problem nuk e gjeni dot, por jemi në një pozit që mund të themi në plot gojen leksione për minoritetet Shqipërisë nuk i jep dot askush. I pranishëm në këtë aktivitet ishte dhe ambasadori delegacionit Bashkimit Evropian Luigi Sureka, i cili mbështeti censin e popullsisë dhe banesave, duke kërkuar që procesi të kryhet sipas standardeve evropiane. Teksa falënderoi diplomatin e rikthyer në Shqipëri në krye të delegacionit të Bashkimit Evropian, Rama nuk kurseu as batutat për Sorekën. Jam së bashku me ambasadorin Luigi Sureka, i cili me rikthimin e tij në Shqipëri, qoftë edhe për pak muaj, meriton titullin legjendar. Sepse vetëm në legjenda ndodh që ata që ikin për gjithmonë të rikthehen përsëri.